Në ndisht në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Vdesë trajqikisht në Itali, 18 vjeqarja shqiptare Një aksident trajqi ka ndodhur dhe viktime ti është 18 vjeqarja shqiptare. Mediat italiane bëj me dije se Bianca Papushallaj, një vajzë 18 vjeqarë me origin shqiptare, me banim në Kastelmosa në provincën e Ravigos, humbi jetën në Torrento di në Verona, në një aksident automobilistik, ndërsa shoqja e saj bashkëmoshatare po drejtonte makinën, u dërguan në spital më pas në gjendje shumë të rëndë. Aksidenti raportohet se ka ndodhur në e kaluar rreth orës 21:00 edhe të dyja vajzat po udhëtoni me një mjetë tipe Peugeot 208, kur makina ka dal nga rruga dhe u përplas me një pem, përplasja tyre ka qëna që fortë, sa që është ndjerë edhe nga banorët të zonës, të cilët pas të kuptuan se qfar kishtë ndodhur, telefonuan me njëherë policin. Në vendjarja shkuan dhe forse zjarfikse të repartit Lenjago edhe ambulancat, por fatkesisht Bianca Shqiptare u deklarua e vdekur në vendjarje. Mikesha që ishte me të u dërguan në urgjens në spitalin Polo Konfritini, Mikesha që ishte me të u dërgua me urgjens në spitalin Polo Konfortini në gjëndje shumë të rëndë qëndetsore. Nuk djetë ende se të farë shkaktoj daljen fatale nga rruga të makinës që drejtoj nga avajza edhe bënda sa ishe dhe shqiptarja. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.